Në vitin 2014, në Papafengon e një shtëpie në Toulouse të Francës, ishte zbuluar një piktur e mbuluar nga pluhuri dhe e dëmtuar nga lëgështira, që dugej si kur e kishte një vlerë. Piktura u morë nga një ekspert, Mark LaBarbe, i cili e pastroi atë, i dërgoi një foto një njohësi të artit dhe më pas thjesht priti. Pas vite më vonë, piktura qëndron e varur në një galeri të Londrës, bëhej fjalë për një piktur të humbur të Caravaggios, që më në fund kishte dalë në dritë. Bëhet fjalë për Judith dhe Holofernes, që besohet se është realizuar në vitin 1607. Lajmi i zbulimit u dha në një konferencë për shtyp dhe piktura do të dalë në një ankant më 27 qershor në Toulouse, ku pritet të kap një vlerë prej jo më pak se 150 milion eurosh. Sipas ekspertëve, bëhet fjalë për një pikturë të dhunshme, por Caravaggios është i famshëm për domethënien e kamufluar në ngjyra. Sipas tyre, piktura ka një histori të komplikuar. Ajo është krijuar pasi Caravaggio u largua nga Roma, i akuzuar për vrasje, dhe reflekton ndryshimin e dallueshëm në stilin e artistit gjatë kohës që ai ishte në azil në Napoli. Caravaggio u bë atje më i errët, më i zymt dhe më ekstrem. Janë 4 dokumente që provojnë ekzistencën e pikturës, dy letra të vitit 1607, drejtuar dukës së Mantovës, ku përshkruhet puna, një testament i vitit 1617, i një tregtari arti, si dhe një inventar i një prone në Antwerp në vitin 1619. Pas këtij viti, nuk dihet më asgjë për pikturën, deri në momentin e rishfaqjes së saj në Toulouse.